Ashtu si kundër kemi ndjekur edhe nga promoja e fundit këtë të diel në orë 20:35 fillon super spektakli i humorit në Radio Televizionin Shqiptar. Në fakt, për e kohë është tashmë po fryn një herë e re për Radio Televizionin Shqiptar dhe ka vendosur që të investoj tek më të mirët dhe sigurisht e RTS ka afruar pranvetes Kosheria Show, një super spektakli që do t'i mbaj Shqiptarët sigurisht e inkuadruar drejt humorit. Dhe të kemi kënaqësin sot të jemi në studio me regjizorin e këtij spektakli dhe dhe sigurisht kam emocione sa e reprezentoj profesorin tim në Universitetin e Arteve, zotin Altin Basha. Mirëmëngjes dhe mirëserdhje. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Gjithashtu Ervis Saliasin, aktor, dhe në tjetër kohë Francesca Jusin, aktor. Mirëmëngjes dhe mirëserdhje. Mirëmëngjes, mirëserdhje. Mirë se vë kemi tjetër. Po, e nisëm me këmbë të mbarë edhe këtë bisedë, Flori, në kuadër edhe të humorit, atë çfarë do presim në fakt edhe gjithë shikuesit e Radio Televizionit Publik Shqiptar, çfarë do të sjellë të re Kosheria Show. Se i përket edhe, po themi, target grupeve, moshave cila do të mbërthehen për para RTS-s. Spektakli jonë është një spektakl i ndërtuar me një staf aktorës krejtësisht të rinë, cilët eksperiencët e tyre të parë në fushën e humorit i kanë krijuar në përmjet Kosherës. Kur këta kanë bërë audicionat, kanë qenë pjesa më e mirë sa po kishin diplomuar ose ende student Universitetit të Arteve, ndërsa tani janë një grup aktorë cilët kanë krijuar eksperiencën e tyre në këtë fushë. Sigurisht kjo nuk është e lehtë, sepse të krijosh një ambient i cili jo vetëm e zbulon talentin, po dhe e kultivon atë, kërkohet shumë energji, kërkohet shumë inspirim, edhe pa dyshim edhe bashkëpunim. Kosheria në thellësi të saj ka një grup artistës cilët e bëjnë me shumë dëshirë profesionin e tyre, nuk kanë kthyer në rutinë punën dhe nga ana tjetër kanë dëshirë të zbulojnë tek vetja aftësi të reja në fushën e aktrimit. Gjatë viteve që ne kemi zhvilluar gjatë sezonit, ky është sezoni i katërt i Kosherës, kemi mundur të zbulojmë personazhe, profile të reja aktorësh, po sigurisht edhe talentet vërteta në fushën e dialogut edhe të satirës televizive. Dhe në fakt duke kërkuar gjithmonë për më të mirën, Kosheria në çdo sezon të saj bën audicione, sigurisht duke kërkuar më të mirën, qoftë nga aktorët që janë permanent gjatë spektaklit, por edhe duke kërkuar aktorë të rinj. Ne nëpërmjet promos i kemi parë pjesën më të mirë të aktorëve. Këta janë të gjithë personazhet? Po, këta janë të gjithë personazhet e Kosherës për këtë sezon. Pavarësisht se ne bëjmë audicionet jashtme, siç mund t'i quajmë, po bëjmë dhe audicionet brendshme, pra që do të thotë brenda përbrenda trupës ne provojmë personazhe të reja, të cilat sigurisht do të shfaqen në serinë e parë, por edhe personazhe të cilët këta i kanë krijuar, ne do duhet t'i rishohim dhe një herë se çfarë cilësisht të reja do t'u shfaqim ose në çfarë rrethanash të reja ata do të vendosen gjatë sezonit. Dhe në kjo periudhë para përgatitje ka shërbyer pikërisht për të zbuluar se si do të pozicionohen, po themi, në fushën e Kosherës personazhet e saj. Dhe mendoj që ka risi shumë interesante, sigurisht që përveç faktit se si personazhet do të luajnë, konteksti social dhe konteksti, po themi, politikës Shqipërisë ndryshon dita ditës, kështu që në këtë kuptim edhe personazhet tona pozicionohen në bazë të kësaj skalete, po themi, të realitetit. Dhe disa nga gjërat që sigurisht ne i shohim në media apo në jetën e përditshme edhe reflektohen në emision. Megjithatë, zoti Basha, sa të rëndësishëm janë personazhet, larmishmëria e tyre për të prekur gjitha fenomenet sociale, ekonomike, politike të vendit tonë, vinë nëpërmjet humorit, po kaq rëndësi ka edhe moderimi dhe ndërthurja që duhet të ketë moderimi bashkë me këta personazhe. Fakt tashmë është se Sara Berisha do të jetë një nga moderatoret e këtij spektakli të humorit. Por çfarë ndodh me partnerin? Do të ketë ajo një partner? Patjetër që do të ketë një partner ose një partnere. Formati i ri i Kosherës është që moderatori, po themi në krah të Sara Berishës, do të jetë një moderatori i cili do ndryshojë çdo javë. Dhe ai ose ajo, padyshim që do të jetë një personazh i spektaklit edhe i televizionit. Tashmë ne e kemi identifikuar të parin dhe sigurisht kemi një listë me personazhe cilët do të provojnë edhe do të moderojnë krahat Sara Berishës. Është një eksperiencë e re, është një eksperiencë e cila është shumë intriguese, madje edhe personazhet cilët ne kemi kontaktuar kanë qenë të surprizuar nga kjo sepse nuk janë të gjithë nga fusha e moderimit, kanë nga aktrimi, kanë nga kënga, kanë nga fusha të tjera të artit, kështu që besoj që do të jetë një element i ri i emisionit edhe padyshim do ta ndihmojë edhe Sara, po do të ndihmojë edhe emisionin prezencë e tyre. Mund të shkojmë edhe të bëhemi pjesë e këtyre audicioneve ne? Nuk e nevojë, ju jeni target prej kohës, kështu që s'ke nevojë jemi ne që bëjmë skanimin e... Ka një kuotë të caktuar gjatësisë, apo? Jo, nuk kemi absolutisht kufizime, mjafton që... Nëse unë i kam gjitha masat. Ne... sigurisht që me kujdes do të selektojmë personazhet cilët
arrin ta bëjnë këtë gjë, sigurisht që ju jeni target, ju a thashë dhe këtë gjë. Mendoj që do të ndimoj emisionin dhe do t'i japi freski në mënyrën e vetë. Pa dyshim është një sfidë për neve, sepse do duhet që këta personazhe edhe të adoptohen me ligjësitë e emisionit, me ligjësitë e televizionit ndofta edhe për ata që nuk kanë qenë ndonjëherë në televizion, sepse nuk është ekollajt, edhe sikur ti jesh nga fusha e artit, ndryshe janë rregullat edhe mënyra e funksionimit një spektakli humori. Atyre pa dyshim u vjet në mënyrë të menjëhershme apo të shumë të shpejt një ngarkesë të cilën ata pra nuk provojnë vetëm moderim, por provojnë edhe si aktor, provojnë edhe si këngëtar, kështu në këtë kuptim është një çik peshë fuqishme, por nga ana tjetër është dhe kënaqësi për me provu veten në një dimension tjetër. Edhe reagimet kanë qenë shumë pozitive deri tani. Tanë na vjen mirë në fakt e për ta shpërndarë pak. Ose kërkoni emrin atij se vendosë që ta zbulojmë më vonë. Fokusohemi pak në fakt tek Visi dhe tek Amarildo, i cili në sezonin që kemi lënë pas takohet me VIP kanë qenë të panumërta, le të themi, viewsat që ka marrë në rrjetet sociale, like-et e tjera me radhë. Por pak më parë ne po të pyesim jashtë kamerave cili do të jetë personazhi dhe nuk na e zbulove. Po të paktën Amarildo a do jetë? Amarildo patjetër. U bë një periudhë disa mujore që ne kemi qenë pushim dhe tani Amarildo rikthehet më fuqishëm se kur, por siç e tha dhe profesori, duke u adoptuar tani me situata të tjera sociale. Mm-hmm. Dhe sigurisht ai ka ardhur me qëllime të reja me VIP-a, po prap në takime që do zbulohen javë pas jave. Tani, Visi, unë nuk do t'a qoj dëm këtë element që ka marrë sot. Më surprizoj pak regjizori Zoti Basha, se tha ne, tashme jemi marrë parasysh si pjesë e audicionit për moderim, kështu që nuk më mbetet t'a kundërshtoj këtë gjë. Të gjitha lajë në këtë botë, sa i gjatje? Plot. Plot? Plot. Se ka një kuotë saktuar gjatësisë aktorëve cilët do duhet jenë pjesë e koshkës. Mbi atë jam. Po kujdes se gjobite është si puna e policit. Në fakt për gjithë ata që nuk e dinë, ju keni luajtur një numër së bashku. Po kemi luajtur një numër dhe personazhin e policit edhe mori një job sepse ishte mbi normat e gjithë. Ky është ai numri që ka marrë 2.3 milion views në rrjetet sociale? Po, jo, je gabim me shifrat. Është 5 milion views. Po, pra. Të lutem tani. Mirë, gjithsesi, brenda edhe pak kontekstit të vetë spektaklit të humorit, se i përket numrave që janë dashur jo vetëm në televizion, por edhe në rrjetet sociale. Çfarë do të ndodhim sërish? Se Flori përmendi 2.3 milion views, po çfarë do të shohim tjetër ekstra kësaj? Shkojmë në kuotat 5 milion. Atëherë, së bashku me Benadën, skenaristen e numrave të mi, të paktën, të Amarildos dhe të Parodis, neve kemi menduar për të cilë shumë gjëra të reja dhe për të cilë risit cilat do në ndimojnë që ti dyfishojmë ose ti trefishojmë arritje që kemi pasur deri tani. Dhe sigurisht që bashkë edhe me stafin, bashkë me profesorin kemi gjetur ato gjërat që realisht do duhen për të patur një sezon shumë të fortë edhe shumë të mirë. Dhe jemi të bindur në fakt, nisur edhe nga personazhet, edhe nga aktorët, por edhe nga personazhet që luajnë, jemi të bindur që do të jetë një sukses, nëse referohemi edhe Lilit parukjeres, e cila nuk linte grua të lagjes pa marrë në përgoj edhe diskutuar. Do të vazhdojë të mbetet Lili? Do vazhdoj të mbetet, por sigurisht në rrethana të tjera, tani do jetë pak më e vështirë për të që ti mbaj në gojë, por tani duhet që ti loboj, ti njohi, po më shumë nuk do të zbuloj, sepse... Se ka shërmetik, diçka nuk do të zbuloj fare? Po nuk do të zbulojmë fare, sepse nëse do të zbulojmë, pasaj i bje që ta demaskojmë Lili. Do duhet presim pak, pra, deri djelen në 20:35. Me gjitha dhe, profesor... Ajo që mund themë është që Amarildo ka ndruar objektin e dashurisë ti, sepse pa që nuk funksionon dhe deri tani nuk mori përgjigje nga dashuria e ti. Edhe tani ka vendosur që jetën e ti të ndaj me një tjetër figurë të rëndësishme publike, ndërsa Lili, si thonë, është një personazh i cili ka emigruar edhe ka tentuar të hapi biznesin e saj në një tjetër dimension. Kështu që, po, Lili mbetet po e njëjta, kështu që ti paret e saj si karakter,
gjithmonë shkojnë në të kundër të përpjekjes saj për të bërë biznes, sepse nuk i rri goja, kështu që ajo gjithmonë krijon ato aventurat e saj rreth mikroklimës që ka ajo si profesioniste e mirë, padyshim. Këto janë sigurisht jo vetëm këto dy personazhe, por dhe personazhet e tjera të Kosherës. Në fakt kur flasim për një spektakël humor, paralelisht shkon edhe pak me politikën. Jemi mësuar gjithmonë që të ketë numrat fort politik për sa i përket edhe le të themi realitetit ku ofron shumë, sidomos kohët e fundit. Sigurisht që do të mbetet thumbuese Kosherja. Patjetër që mbetet thumbuese dhe sigurisht që politika është në skanerin e numrave tanë të humorit, po duke qenë shumë dinamike, na ndryshon shumë shpesh, nuk na lë kohë asgjë. Kush e luan më mirë rolin, zoti Basha? Aktorët politik në politikë reale të përditshmërisë tona apo aktorët politik në skena? Konkurenca shumë e lartë. Kështu që edhe për ne mbetet sfidë për të qelluar më saktë eksaktësisht atë ngjarje politike e cila mund të qëndrojë të paktën 2 ose 3 ditë koherencës, sepse ndron ai shpejt me një dinamik të papar. Jemi prak zgjedhjeve lokale dhe sigurisht ka ndezje të motorëve, ka siç e thon ata, ka ndezje të motorëve të fushatës, por nga ana tjetër ka edhe prodhim interesant ngjarjes. Kështu që padyshim që i kemi reflektuar ato në numrat tanë dhe do të përpiqemi të vazhdojmë. Na bëhet pak e vështirë se ne mua m'pëlqen dhe i Gjergj Menas e luante Bashën, po Basha s'është më tani. Nuk firmosej. Ka aktor të tjerë, Florir, zoti Alibeja që është po vjen ai vërdall, fluturon. Vërdall, është prezent në mungesën e tij. Dhe akoma dhe më mirë që Kosherja do të jetë prezente për ta bërë mbrëmjen e së dielës akoma dhe më të bukur me humorin e saj, me buzëqeshje pafund. Një ftesë ndoshta nëpërmjet kësaj hapësire për gjithë teleshikuesit nga ana juaj. Atëherë unë i them gjithë teleshikuesve që Kosherja është një emision i bërë me pasion, është një emision i bërë për gjithë familjen. Jemi një grup artistësh të cilët e kanë parë gjithmonë me shumë seriozitet punën e tyre dhe mbi të gjitha ata që do të shihnin ekran janë disa të rinj që kanë një ëndër, edhe atë ëndrën e tyre ndjekin me pasion, për të çdo vështirësi që mundin dali përpara. Kështu që ajo do të shikoni shfrytin e një sakrifice, i një pune të sinqertë dhe shumë profesionale. Ju ftoj të dielën në orën 20:35 në ekranin e RTS-s. Dhe ne jemi shumë të lumtur që kemi pjesë të familjes së madhe të RTS-s dhe ta shijojmë së bashku ditën e diel. Faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit shumë dhe shumë suksese. Faleminderit.